Në disa media të vendit, gjiu raportuese në zënësit kanë hequr dorë nga bojkoti mësimit online, por kjo rezultoi të mos jetë vërtet. Në një deklarat të drejtorve të shkollave të mesme dhënë për mediume nacionale, deklarojnë se 75% të nxënësve janë kyçur në procesin e mësimit nga distanca, por nxënësit mohojnë një gjë të tillë. Nesër me fillim në orat 13 në gjimnazin Kiril Pejçinovic duke marshuar drejt qendrës së Tetovës, nxënësit e shkollave të mesme do të vijojnë protestat e tyre kundër mësimit online, pasi të njëjtën e quajnë një dështim të menaxhimit të situatës nga qeveria. Ata deklarojnë se nuk janë kundër askujt, por me të drejtë të plot kërkojnë të arsimohen në kushte normale, pasi siç thonë, shteti jonë nuk ka kushte për të vijuar mësimin online. Ata kërkojnë zgjidhje të problemit dhe të fillojnë mësimin në masa të rrepta me prani fizike. Thotë nxënësia e vitit të tretë në shkollën e mesme të mjekësisë, një herit edhe një ndër organizatorët e protestës, Vlera Muharemi. Qëllimi i protestës është se ne si nxënës të shkollave të mesme dhe të qytetit të Tetovës, si qytetarë kërkojmë drejtën tonë. Protesta nuk është kundër askujt, ne thjesht duam që gjejmë një zgjidhje. Dhe zgjidhja, unë e shoh se nuk është, domethënë, platforma online për cilën ne nuk kemi as edhe kushte, të cilat as edhe qeveria nuk besoj dhe nuk e ka mendje se do të na i plotësoj. Për atë shkak, ne e citoj edhe një herë se nuk jemi kundër as kujt, thjesht e duam të drejtën tonë. E do me thënë, ka prind që kanë nga 4-5 fëmijë, duhet sigurojnë 4-5 doma se është dimër, do me thënë, arroga maksimale që mund të them për klasën punëtore, sepse shumica janë klasë punëtore, është 300 euro. Me 300 euro, mës pakti familje, do me thënë, në Tetovë, në qytetin tonë, njën mës pakti 5 antarëshe. Edhe nuk mjafton. Ne në qoftë se do të kishim kushte, do të kishim internet, se edhe mësuesit, profesorët nuk kanë internet edhe në shkollë. Gjithkush është i detyruar që ta përdorë internetin e vet personal për një telefon që e paguan me rrogën e vet. E kjo është qëllimi sepse ne nisëm protestën. Se edhe unë jam vet, jemi 3 fëmijë në shtëpi dhe prindi im nuk mund të siguroj 3 laptop, 3 dhoma për ne. Ndërkaq që Anesa Çamili, nxënëse e gjimnazit në këshillin e protestave, thekson se ka shumë probleme me platformën online. Madje shumë prindër kanë rënë në hall me fëmijët e tyre, ashtu siç edhe përballen profesorët me vështirësi të shumta. Çamili thotë se ata nuk zmbrapsen dhe do t'i qëndrojnë besnik deri në fund, fjalës së dhënë për bojkot të mësimit online. Ne si nxënës shkollave mesme nuk kemi hiç dorë nga bojkoti, as nga protestat dhe nuk besoj se domethënë ky është shëndrimi jon. Ne thjesht kërkojmë drejtën tonë personale si nxënës shkollave mesme dhe pse jo edhe t'i përfshijmë edhe nxënësit e shkollave të tjera si çdo qytet tjetër, cilët bën domethënë bojkotuan dhe kërkuan protesta për drejtat e tyre, edhe ne kërkojmë të njëjtën gjë. Ne si nxënës shkollave mesme do t'i shëndrojmë deri në fund fjalës tonë dhe do të vazhdojmë bojkotin, protestat dhe nuk do të kyçemi online derisa të arrijmë drejtën tonë. Protesta nesër do të fillojë në orën 13 në gjimnazin Kiril Pejçinovic dhe do të marshohet deri në sheshin Iliria.